pjesëmarrjen. Më lejoni ta nis duke prezantuar organizatën e këtij eventi apo aktiviteti. Ky webinar organizohet nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, apo ndryshe siç njihet BERZH, konkretisht programi Këshilla për bizneset e vogla AASF, i cili financohet nga EU Enterprise Development and Innovation Facility. Programi mbështetjes së agrobiznesit shqiptar, apo ndryshe siç njihet AASF, i BERZH, si dhe RisiAlbania, projekt i Agjencisë Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, siç njihet ndryshe dhe SDC, SDC. Cilët janë objektivat e webinarit? Gjatë këtij webinari do diskutojmë rreth potencialeve të eksporteve të produkte agroushqimore shqiptare. Do t'i kushtojmë një rëndësi të veçantë pjesës së plotësimit të standardeve të mira në bujqësi dhe veçanërisht çelëvikimit Global Gap dhe një përqendrim veçantë tek çelëvikimi në grupi fermerëve. Si dhe gjatë këtij webinari do nisim me prezantimin e mbështetjes së agrobiznesit që kryhet nga BERZH dhe AASF. Një sqarim organizativ për ata që na dëgjojnë. Jeni të lutur të jeni aktiv duke kontribuar me komente dhe pyetje, të cilat mund të shkruani tek butoni në fund të ekranit Q&A. Ne do t'i mbledhim dhe një pjesë të tyre do i përgjigjemi në fund pas diskutimit të panelistëve dhe atyre pyetjeve që nuk mund të përgjigjemi për efekt kohe, do përpiqemi t'u japim përgjigje me email. Pa humbur kohë, do vijoj me prezantimin e radhës. Fjalën e ka zonja Adela Leka, zonë drejtoresh e programit AASF. Edhe njerë, se kam përshtypjen që nuk dëgjohesha. Okej, përshëndetje të gjithëve. Është kënaqësi pjesëmarrja ime në këtë webinar, në të cilin do diskutohen dy nga çështjet thelbësore dhe me shumë potencial për zhvillimin e mëtejshëm të agrobiznesit shqiptar. Çertifikimet ndërkombëtare në sektorin e agrobiznesit dhe kontraktimi në bujqësi janë elemente të cilat ndihmojnë realisht zhvillimin e sektorit bujqësor, si edhe rritjen e eksporteve të produkteve made in Albania, me qëllim kryerjen e investimeve për përmirësimin e cilësisë produkteve, për certifikimet, si edhe investime të tjera të cilat janë shumë të nevojshme në biznes, patjetër që sigurimi i financimeve të domosdoshme dhe shumë të nevojshme është i rëndësishëm nga institucionet financiare. Këtu hym ne, që është programi mbështetjes së agrobiznesit shqiptar, pak sqarime për pjesën që çfarë është normalisht programi, kush jemi, AASF-ja ose programi mbështetjes së agrobiznesit shqiptar, është një instrument inovativ i cili është i zhvilluar nga BERZH në bashkëpunim dhe me suportin e qeverisë shqiptare. Çfarë bëjmë? Realisht ne motivojmë institucionet financiare për të financuar zinxhirën e vlerës së agrobiznesit. Si e bëjmë? E bëjmë nëpërmjet programeve të financimit dhe asistencës teknike. Kush janë objektivat e AASF-s? Objektivat e AASF-s janë adresimi nevojave për financim të agrobizneseve dhe lidhjen e nevojave me ofertën për financimin e tyre nga institucionet financiare. AASF-ja realisht siguron qasje në financimin e agrobiznesit nëpërmjet institucionet financiare me dy mënyra, nëpërmjet linjave të kredisë dhe skemave të garancisë. Realisht financimi i bizneseve realisht kryhet nëpërmjet institucioneve financiare partnere të programit tonë, të cilat
realisht i kryen këto financime nëpërmjet produkteve afat mesme, afat gjata, por edhe nëpërmjet produkteve afat shkurtra, të cilat përmbushin nevojat për kapital qarkullues. Financimi i bizneseve mund të përfshihet në programin e AASF-s, duke i ofruar kështu realisht mundësinë që investimet e planifikuara nga bizneset të përfitojnë nga financime me kushte lehtësuese që ofrojnë institucionet tona normalisht partnere. Duke mbuluar dhe një element të riskut të financimit në normalisht bujqësi, i cili është pamjaftueshmëria e kolateralit. Institucionet tona financiare partnere, të cilat i shikoni edhe në ekran, janë Banka Intesa, është Banka OTP, është Programit, është Raiffeiseni, është edhe Fondi Besa. Ne në fund të prezantimit do ndajmë dhe kontaktet me secilin këto institucion, të cilat juve mund t'i kontaktoni për plane investimi apo realisht për mbështetjen e bizneseve tuaja. Programi financiar realisht ofrohet për institucionet financiare partnere nëpërmjet linjave të kredis ose normalisht shpërndarja e riskut të portofolit. Institucionet përfitojnë nga mbulimi i rrezikut të parë të humbjes, i cili ofrohet nga qeveria shqiptare. Për sa i përket pjesës së asistencës teknike, çfarë bën AASF-ja, është ne ofrojmë realisht këshillim dhe mbështetje për institucionet financiare, të cilat janë pjesëmarrëse në skemën tonë, nëpërmjet produkteve apo normalisht proceseve apo nevojave që këto institucione realisht kanë. Në të njëjtën kohë ne ofrojmë dhe mbështetje në mbar sektorin e agrobiznesit nëpërmjet seminareve apo webinareve për ngritjen e vetdijeve apo analiza të ndryshme të sektorit, të cilat kryen nga ekspertët tanë. Në bashkëpunim me ASB-n, realisht klientët e agrobiznesit më pas përfitojnë shërbime për sa i përket strategjisë, marketingut, apo normalisht apo shërbimet e tjera, të cilat Ardiola dhe ASB-ja normalisht do t'i përmendi me shumë detaje, kështu që dhe unë nuk po ndalem shumë. Realisht përfituesit e programit në fund janë fermerët, janë sipërmarrësit dhe kompanitë që janë të angazhuar në pjesën e bujqësisë primare, në tregtinë e pajisjeve bujqësore, ato që ofrojnë logjistikën, ofruesit e çdo shërbimi që lidhet me fushën e agrobiznesit, përpunuesit e produkteve normalisht bujqësore dhe deri tek tregtarët me shumicë dhe tregtarët me pagicë të produkteve bujqësore. AASF-ja realisht financon gjithë zinxhirin e vlerës normalisht në pjesën e bujqësisë. Nga ana tjetër, ka normalisht bashkëpunim shumë të ngushtë me skemat e IPART-it, mbështetja e sektorit bujqësor me grante dhe nëpërmjet IPART-it ka një veçori e cila lidhet me moslejimin e pagesave të marra nga IPART-i në avans për realizimin e planeve të investimit. Kjo detyrimisht kërkon që pjesën më të madhe të normalisht shumave apo investimeve, realisht bizneset ta marrin kredi ose ta sigurojnë nëpërmjet fondeve të veta. Me qëllim që realisht këto biznese të përfitojnë nga përfshirja në programin e IPART-it, është shumë e nevojshme të realizohet paraprakisht investimi i planifikuar. Dhe me qëllim realizimin e këtij investimi, është shumë e nevojshme që këto normalisht biznese të mbështeten nga sistemi financiar. Për të lehtësuar hapësirën që normalisht duhet mes planeve për investim, mungesës së fondeve për realizimin e investimit dhe përfitimin nga skema të tjera normalisht mbështetëse, si edhe atë që e thash pak më parë, mungesën e kolateralit të mjaftueshëm për të financuar planet e investimit. Vlen shumë të normalisht theksohet që skemat mbështetëse nga Bashkimi Evropian, nga qeveria shqiptare dhe nga BERZH-i mund të shërbejnë shumë mirë si burime të bashkëfinancimit për investimet në fushën e agrobiznesit.
Përmes kombinimit që ka AASF-ja dhe skemat e IPARD-it, mund të ketë realisht ndikim shumë thelbësor për investimet që do kryen në agrobizneset shqiptare. Kështu që unë çdo aktivitet i cili është i interesuar apo dhe çdo biznes që ka në plan të kryej investime apo ka aplikuar apo dhe do aplikoj pranë IPARD-it edhe në thirrjen e normalisht tretë, e cila hapet në dhjetor, do ju kisha sugjeruar të kontaktoni me institucionet tona normalisht partnere për të marrë kushtet lehtësuese që ofrohen nëpërmjet skemës AASF-s. Edhe një herë, institucionet financiare normalisht partnere, është Banka Procredit, është Raiffeisen, është Intesa, është OTP-ja, është dhe Fondi Besa. Unë në fund të normalisht prezantimit kam edhe kontaktet e programit ton, ku mund të drejtoheni për pyetje apo normalisht pa qartësi, si edhe kontaktet e çdo institucioni normalisht financiar, ku ju mund të adresoni normalisht kërkesat që keni për mbështetje. Ne në fund të webinarit do t'i ndajmë dhe prezantimet, kështu që për çdo informacion shtesë, çdo pyetje, çdo paqartësi, qoftë programin AASF, qoftë bankat apo institucionet financiare normalisht partnere, mund t'i kontaktoni. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, Adela. Tani do të vazhdojmë me prezantimin e radhës me Ardiola Hristic, që është Menaxhere Programi, Këshilla për bizneset e vogla pranë BERZH. Ardiola? Okej. Përshëndetje të gjithëve. Është kënaqësi që të jem sot këtu në këtë webinar të organizuar për pjesën e kontrakt farmit. Është një nga subjektet shumë të rëndësishme që diskutohet sot në mënyrë që të zhvillohet sa më shumë dhe të kemi përmirësime në këtë drejtim. Për sa i përket komponentit të ASB-s, unë do ndalesha pak te pjesa e këshillave për bizneset e vogla të fokusuara në programin e agrobiznesit. ASB-ja është komponenti i këshillave për bizneset, komponenti i BERZH-it. Neve ofrojmë projekte për SME-t, ofrojmë projekte për agrobiznesin, të cilat japin një zgjidhje reale për problematikat që një biznes mund të ketë. Mund të ketë nevoja strategjike, mund të ketë nevoja në fushën e marketingut, apo dhe nevoja pak më të avancuara, siç mund të jenë projektet në fushën e eficiencës së energjisë, apo standardet ushqimore të integruara me standarde të tjera. Projektet tona janë të projekte të financuara me ndarje kostosh, ku angazhimi i klientëve është në mënyrë që të siguroj implementimin e suksesshëm të këtyre projekteve dhe angazhimin e stafeve të të dyja palëve që çojnë në projekte të suksesshme. Për sa i përket programit të agrobiznesit, neve financojmë deri në 80% të vlerës neto të projekteve. Për sa i përket projekteve që neve kemi bërë në agrobiznes, në kuadër të këtij projekti kemi bërë rreth 80 projekte, të cilat janë në fushat e strategjisë, të marketingut, të cilësisë së standardeve, deri tek fushat e eficiencës së energjisë apo gjetjes së partnerëve rajonal dhe ndërkombëtar. Në vite, ASB-ja ka mbështetur më shumë se 170 biznese të cilat janë pjesë e agrobiznesit. Vetëm në kuadër të ASF-s janë mbi 80 biznese dhe ajo çka unë do doja të theksoja është nevoja që bizneset kanë sot për këshillim, duke rritur edhe aksesin e tyre në financë. Mbi 40 financime nga bankat partnere janë akorduar klientëve tanë, pra klientëve që kanë marrë një këshillim nga ASB-ja. Kemi mbështetur lloje të ndryshme të industrisë në fushën e agrobiznesit, qofshin këto pjesë të përpunimit të mishit, të qumshit, bimët aromatike e të tjerë.
Duke parë impaktet e projekteve, kemi parë se më shumë se 85% e klientëve që kanë bërë një projekt me ne kanë pasur rritje të xhirove dhe më shumë se 50% e klientëve kanë pasur një rritje të numrit të punonjësve. Ajo çka është e rëndësishme të themi është se konsulentët që punojnë me ne për të shërbyer klientëve janë një pool i madh dhe i diversifikuar. Janë më shumë se sa 200 konsulent kombëtar dhe më shumë se 1500 konsulent ndërkombëtar, të cilët janë fokusuar në fusha të ndryshme ekspertize, duke dhënë kështu mundësinë e mbështetjes së agrobizneseve në fushat që ata kanë nevojë. Nëse shohim pak grafikun poshtë, shikojmë llojet e konsulencës që agrobizneset kanë kërkuar nga ne. Është dukshëm e qartë se pjesa më e madhe e konsulencave të kërkuara nga agrobizneset është tek pjesa e standardeve të cilësisë, tek pjesa e strategjisë dhe tek pjesa e marketingut. Standardet e cilësisë gjithnjë e më shumë kanë një kërkesë në rritje. Agrobizneset, bizneset e kanë kuptuar se standardet e cilësisë janë një avantazh konkurrues në treg, sidomos për ato biznese që duan të kenë një përhapje rajonale dhe ndërkombëtare. Pra, këto projekte me anë të konsulencëve që neve angazhojmë, suportohen nga programi ynë dhe ne mbulojmë deri në 80% të vlerës neto të projektit. Projekte strategjike janë fokusuara kryesisht tek pjesa e biznes planeve, por edhe tek pjesa e gjetjes së partnerëve. Gjithnjë më shumë klientët kërkojnë që të kenë angazhime në rajon apo angazhime ndërkombëtare dhe projektet strategjike ndihmojnë që në varësi të fushave ku këto operojnë dhe në varësi të partnerëve që kërkojnë të kenë një ndihmës për të zgjeruar networkun e tyre. Për sa i përket marketingut, fokusi gjithnjë më shumë ka qenë për të rritur vizibilitetin e kompanive të agrobiznesit, duke u fokusuar në marketingu digjital dhe në rritjen e vizibilitetit, sidomos në rrjetet sociale, por mbi të gjitha, për sa i përket agrobiznesit, ka pasur kërkesa për ngritjen e websajteve profesionale, ku përveç dhënies informacionit për vetë kompaninë të ketë edhe informacion për partnerët e tyre, që mund të jenë fermerët, duke vënë në dukje pjesën cilësore dhe avantazhet konkurruese. Të gjitha projektet e tjera janë projekte të cilat ne I kemi suportuar, mund t'i hedhim një sy tipologjisë së ofertave. Kalojmë te slajdi tjetër? Okej. Këto janë konsulencat e ofruara. Unë nuk do ndalem tek secila prej tyre, I përmenda pak më sipër. Ajo që unë do doja t'ju thoja të nderuar biznese apo konsulent pjesëmarrës në këtë webinar është sa herë që ju vete mendja për një konsulencë e cila çon në zhvillimin e agrobiznesit, ne jemi këtu për të suportuar. Konsulencat janë nga më bazike që fillojnë me pjesën e një biznes plani apo një moduli kontabiliteti financiar dhe raportimi bazik, deri tek standarde cilësore ushqimore, standarde sigurie dhe shëndeti në punë, zgjidhje inxhinierike, implementime softueresh, integrime të tyre me pjesë të tjera të kompanisë që ju lehtësojnë juve raportimin, marketing digital deri te projektet e eficiencës së energjisë. Kështu që unë do ju ftoja që sa herë keni një ide për të përmirësuar ndonjërin nga këto aspekte të kompanisë tuaj, të na kontaktoni. Ekspertët tanë janë në dispozicionin tuaj për t'ju suportuar më tej dhe për t'ju drejtuar tek konsulentët e duhur që mund t'ju ofrojnë të suport, qofshin kombëtar, qofshin ndërkombëtar. Së fundmi, unë do doja të ndaja me ju vetëm njërën nga historitë të suksesit që neve kemi pasur duke suportuar bizneset me disa projekte. Kjo është kompania e përpunimit mishit Fix Pro. Kemi ndihmuar me disa projekte këtë kompani, ka qenë implementimi I standardeve të sigurisë ushqimore, implementimi I standardeve financiare dhe integrimet e sistemeve. Vetëm për t'ju dhënë një ide se si ka kaluar kompania nga një stad zhvillimi në tjetrin, ju ftoj të ndiqni këtë video të shkurtër dhe unë me kaq prezantimin tim e mbyll. Faleminderit. Nuk dëgjohet zëri. Nuk dëgjohet zëri.
S'dëgjohet? Nuk dëgjohet zëri. Ja, vetëm një sekundë se... Jo. Jo, nuk dëgjohet. Dhe njëri kërkojmë shumë ndjes, siç thash ishte jashtë mundësive tona, pati problem me internetin dhe shpresojmë që nuk do kemi sërish tjetër problem dhe ju lutem mos u largoni sepse ishte shumë interesante pjesa e prezantimit deri tani, u late problem te prezantimi për fiksin. Video nuk u mundsua deri në fund sepse ndodhe problemi i internetit, por ai munduhet të fiks vërtet histori suksesi. Dhe që nga observimet e mia si një ekspert dhe si një konsumator, mund ta shoh që prania e tij me gramën e produkteve dhe me cilësinë është shumë impresionuese dhe kjo edhe fal mbështetjes së BERZH-it në veçanti të programit Këshilla me Vogla. Rindo me prezantimin tjetër të radhës me zotin Stephan Joss, Mr. Stephan Joss, drejtori i projektit Risi Albania i financuar nga SDC. Mr. Joss, Mr. Joss shpresoj mos këtë pasur dhe atje probleme me internetin, nga se ka qenë problem në shkallë të gjërë, që në të ndjejmë më komod, s'ka qenë vetëm këtu. Nëse zoti Joss nuk mund na bashkohet në këtë moment, atëherë mund të japim fjalë dhe zoti Frank nuk është. Atëherë mund të vazhdojmë me panelin. Mr. Joss, you're there, finally. So there was an internet problem, it appears not only here, but thanks God, we are back again. So that's the word, it's your turn now, Mr. Joss, Director of Projekt Risi Albania, SDC. So no, Mr. Stephan. Nuk do kemi përkthim simultan, por në fund do bëj një përmbledhje të prezantimit që do bëj zoti Joss. Thank you very much, Drini. I hope we are back all. We can hear you. I will talk very slowly in English. So now I hear you. I think for translation it is fine. Else we have RisiAlbania.al, so you find all the information about us. For, in one word, it is all about employment, what we are doing, about labor markets. We are a project, as Drini already said, of the Swiss Agency for Development Cooperation. We do it together with Partners Albania. Helvetas is a Swiss NGO, and Partners Albania, you probably know, in partnership with the Ministry of Finance and Economy. I say about employment, we approach from three angles: employment of young people up to 30 years. On one side, it's job creation. We go into sectors where labor is decisive for development and where labor development has a perspective. This is agrobusiness, tourism, and ICT. We work in mediation. We see it's very important that young people can have an idea, know about jobs, have a good orientation on jobs, so, and later on career guidance to be to find faster and easier the right track, but also for employers to find in the recruitment process to have less time spent and less hire and fire. So mediation is very important. And finally, qualification is for young people. We are working with private, non-formal training providers. These are small courses of a couple of days up to longer courses, 9 months. And we have not only training providers, I will say later for Agri how we approach that.
Now coming to agribusiness, it's principally 3 subsectors: fresh fruit and vegetables, medicinal and aromatic plants, and business service providers. So we heard already from EBRD, the business service providers. This is where we have an overlap and completing each other. This is very much needed in Albania. Medicinal plants, for us there it's mainly organic farming, contract farming, working with the municipalities together, and fresh fruits and vegetables. There it's mainly global gap and contract farming. This brings me to the next slides. So this is a bit crowded, this slide, but it's principally, there are 100 reasons to go for standards and for the certifications. I have picked 15 reasons which are important for us to do that. And let me start on the low end, on the left side, on the very bottom row, access to information, knowledge and skills. We see in ICT and in tourism, there are service providers who have good training programs for young people, but in agro, we have none. We have a good university, an agricultural university, but who brings the knowledge to the people, to the farmers in the field? This is through standards. We have environmental, we have social sound, we have technical solutions that come with the standards, with a package of knowledge to the farmers. So that's very important, and we see it as a possibility to promote capacity building competences. We have access to finance. It was mentioned by, I just have to by AASF, the banks, but also EPART through the financial services that are the services we are supporting. We see on the right bottom prospering supply industries. For us, agriculture is not only the producers, it is also the packaging industry, it's the transport industry. So if we can create jobs in certified farming, then we have not only producers jobs, we have also many other jobs. If we jump to the next level, on the very left, we have the contracts, which we see a big opportunity for having a better predictability. We better know everybody in the chain. Having contracts, you can plan, you can know your resources, and you have also a possibility for embedded services, advances of in-kind or financial advances thanks to the contract. This all leads to market access. We have seen that Albania 2 years ago had still a 60% exporting to non-EU countries. Now the latest figures might show that we are already more than with 50% to the EU countries. So having standards, having contracts, having futures agreements makes us a very liable and wanted partner in European markets. Then comes economy of scale through group certification. We know that in Albania, 86% of all farmers have less than 2 hectares of land. So this 450,000 somehow farmers is very fragmented. The majority is with less than 2 hectares. Now, what does this mean for market access? It means a lot of troubles. And we see with group certification or with cooperatives, which some organizations are following, but for us, it's just a group certification, uniting farmers, bringing down the costs per unit, per farmer for the standard, because standard means higher costs, but it means also more income. So as economists say, be not afraid of high costs, be afraid of low income. So that's a philosophy we are following. And we see with group certification, we can be more cost efficient and we have less costs on the side of producer and collector. This leads us to growth.
This leads us to investment and to a new way of entrepreneurship. And all this is what Risi principally aims at. It's to create jobs in rural areas. We have just, I saw the figures, after 2.5 years, it's around 1,000 jobs we could create. In fruit and vegetables, almost 400, 300 for women. So this is nice to know, nice to see. Even this year we had Corona, but we could learn that agricultural export were doing well. So this makes us very hopeful. Decent work, yes, it's important. Quality is important for job creation, for also retainment, and to have people in long-term arrangements in the job. And later, yes, attractive regions, having perspectives, and eventually also developing other standards. We are talking now with one company about UTZ. This is a standard with the social norms, very strong. We might have environmental standards. So global gap is just the start. That's in brief, in a nutshell, RisiAlbania. Thank you very much. Danke sehr, Herr Joss. Thank you very much for the concise presentation. Do bëj një përmbledhje të shkurtër të prezantimit që sapo bëri zoti Joss rreth ndërhyrjeve dhe aktivitetet të RisiAlbania. Ata kanë mbështetur punësimin, kanë mbështetur institucionet dhe aktorët që janë aktiv në sektor të ndryshëm me fokus punësimin, si dhe kanë pasur aktivitete konkrete në lidhje me kualifikimin e ofruesve të shërbimeve. Një ndër sektorët prioritar është bujqësia dhe brenda bujqësisë fruta perimet, bimët mjekësore dhe ofruesit e shërbimeve. Aktivitetet kanë qenë të shumta, por ndër më kryesoret që lidhet edhe me temën e webinarit sotshëm, vlen të përmendet mbështetja për përmirësimin e standardeve, mbështetja për kontraktimin si instrumenta për të rritur aksesin e tregës, sidomos në rastin e eksporteve. Dhe më specifikisht, RisiAlbania ka mbështetur një numër të konsiderueshëm fermerësh që në bashkëpunim me disa eksportues të mirënjohur, ndërta kemi edhe të pranishëm në panel me të cilët do flasim pak më vonë, të fusin konceptin e certifikimit në grup si një mënyrë për ta bërë certifikimin e Global Gap të aksesueshëm për fermerët e vegjël, meqense shumica e fermerëve janë të vegjël, dhe kësaj me këtë lloj ndërhyrje të mund të përmirësohen mundësitë për të eksportuar në tregje sa më të mira në Evropën Perëndimore. Kjo ishte një përmbledhje e prezantimit që bëri zoti Joss. Dhe tani në vijim do t'ja jap fjalën zotit Frankie Whittle, që është një ekspert ndërkombëtar, i cili do flasë për kërkesat e tregjeve të huaja si një kusht për t'i aksesuar ato, dhe do fokusohet veçanërisht në rastin e Mbretërisë Bashkuar. Është shumë interesante ta shohim nga këndvështrimi i kërkesave për standarde dhe për cilësi dhe certifikimeve që kanë rrjetet e supermarketeve që dhe dominojnë tregtimin e pakicë në pjesën më madhe të Evropës Perëndimore, përfshirë Mbretërinë e Bashkuar. Mr. Whittle, so the floor is yours. Hello, good morning everybody. I hope you can all hear me. To start with, apologies, my Albanian is not very good, otherwise I would try to present this in Albanian. So just a little bit about what I'm going to talk to you about today. So I'm going to talk to you a bit about some of the key trends that are happening in international markets, and particularly with a focus on key trends that are happening since the beginning of COVID-19 and the pandemic. Some examples of how different market channels have adapted and changed, how some market channels have struggled in the light of the pandemic. I'm going to try and talk to you a little bit about some growth opportunities potentially for Albanian exporters, and some ideas of how to tackle some of the big constraints that I see going forward. I'm based in the UK, so I've decided to sort of focus this a little bit on the UK. I hope it's useful. I will try not to overrun my 15-minute slot, so I may end up skipping some slides towards the end.
Okay, so a very quick bit about me. I specialise in private sector development. Within that sector, I specialise in helping businesses to develop supply chains, develop new products, get their products into market. I'm an advisor for a variety of different organisations at the moment. Fair Trade Foundation is one that I'm working with a lot at the moment. Inter-American Development Bank, and obviously Risi Albania. So I put my contact details here. If anyone wants to follow up and talk to me in more detail, they're more than welcome to contact me. So if we could move on to the first slide. So what I've done here is I've highlighted 4 key trends that I think are really important to be aware of in the UK market since the beginning of the pandemic. Number 1, online growth has obviously increased significantly, and this is for obvious reasons. People are spending a lot more time at home. People are working from home, so they have more flexibility with when they can receive deliveries. And sales in particularly in the food sector have grown by 117% over the last 8 to 9 months. 3.2 million consumers have switched to buying products online. And the second point is conscious consumerism is something that's been growing for the last decade in various different markets. And what I mean is a segment of consumers that are very interested in environmental credentials, fair trade credentials, organic certification, traceability, etc. This segment of consumers has grown in the last year by about 7%, and it's likely to continue from all sort of evidence that's out there. The next point I've put here is fewer shopping trips. This is a really interesting trend that has come up. It seems like there are people are making fewer shopping trips, and there is an increase in the traditional weekly shop that people always used to do, and in recent years have stopped doing. Instead, they go shopping every 2 or 3 days. And what that's meant is people are buying bigger pack sizes. So you're seeing supermarkets and consumers are being more adventurous with home cooking, and they're buying bigger products. So the smaller convenient size packs are less popular. Refillable and repairable products is something, 2 words that I think everybody will hear a lot more of in the coming years. And there's some really interesting research around how 45% of consumers are now actively avoiding all plastic packaging as well. So these are just 4 trends that I picked out, and I'm going to sort of dig a little bit deeper into a couple of them. There are obviously many more trends, but if we could go to the next slide, that would be really useful. Yeah, so to continue a little bit about the online trend, everyone is saying this trend is here to stay. Some buyers, some particular market channels have adapted to this and done quite well out of this. Others have struggled. And the first sort of market channel that I thought would be worth talking about is the multiples retailers. So these are the high street retailers in the UK market, people like Marks and Spencer's, Tesco's, Sainsbury's, names that you will most likely know. They have really struggled, and this is because when you think about these supermarkets, particularly with fresh produce is their prized possession. When you walk into a supermarket, you probably want to spend as little money as possible, but the supermarket wants you to spend as much money as possible. And they're very, very clever at how they play on your senses. And they use fresh produce at the entrance of their supermarkets
because it's colourful, it smells nice, it looks fresh, and it puts you in a really good mood to buy more products when you go around their supermarket. And of course, with online sales, they aren't able to do that. They have struggled. They've increased their they've had to increase their delivery capacity, and there are some interesting partnerships that have happened in the UK between supermarkets and delivery companies to try and recapture some market share that they've lost. One market channel that's grown a lot, and I think could be really, really interesting for Albanian exporters to explore, is home delivery boxes. So there's some recent research that's saying that 6% of UK consumers are now buying weekly delivery boxes of vegetables. Interestingly, these delivery box companies, so they're on this slide, some big names that you may have heard of, like Riverford, Abel and Cole. They buy directly from exporters, so there's often not middlemen involved. So that I think, yeah, it would be really interesting to explore that market channel. Another big market channel that I think is worth talking about is, believe it or not, Amazon have now launched a fresh produce delivery service, and it's only at pilot stage in London, but it's going pretty well. And I don't know how at this stage Albanian exporters would start to engage with Amazon. I don't know how difficult that would be, but I think it's worth just putting on your radar a little bit. The final sort of market channel that I thought would be interesting to just put on this slide is to do with the discount retailers. So Lidl and Aldi they do not have an online presence at the moment in the UK market, but they are planning to launch an online delivery service. So I think they will be really big customers, potential buyers, customers for Albanian exporters. And I know some of you already have relationships with Lidl in other countries. So if we could move on to the next slide, that would be useful. Yeah, so I won't spend too long on this slide. I realise I've been talking a little while already. Some key considerations that I think are really important to have in mind with this new sort of change in consumer behaviour and everyone buying online. To start with, it's absolutely critical that Albanian companies have an online presence, whether even if they're not consumer facing and they're B2B companies. Really good online presence, updated content, develop some really good social media presence with updated content, think through the potential need for search engine optimization, so that when people type in Albanian fresh produce into the internet, you come up at the top of that list. And what else? And yeah, good data analytics really maximize the opportunities that you have with this new online phenomenon, to capture as much information on your buyers and their consumers as possible. I won't spend any more time on this slide. Let's move on. Yeah. This is just picking up on the conscious consumerism point that I made at the beginning. Consumers are becoming more demanding, particularly in the UK, about traceability, environment, fair trade, sustainability credentials. However, as the UK's recession deepens, I think there will be a new balance between value for money and the values that the product brings. And I'm not quite sure how that balance, where it will settle, but it's likely that the segment of consumers that are conscious and
will continue to purchase those products, and the buyers will have to continue to offer interesting, exciting products for them. But I don't know how that balance will settle, and I think it's important for Albanian exporters to try and be aware of that as much as possible. I think buyers at the end of the day will have to make decisions on whether to list particular products, within particular categories, according to how much value for money versus values they offer. Let's move on to the next slide, if that's okay. Yeah, are we on that? Yeah, brilliant. So here I wanted to just quickly say that despite all these trends and all these new things that are happening in this unusual year, there is still a very similar constraint and a very familiar story, and that's that there is this very apparent buyer bottleneck, and that's to say there are an extremely large number of suppliers that all want to get into the UK market. There are an even larger number of consumers in the UK market, but there are only a very small number of buyers, and these buyers are let's say they're not very friendly people often. They are very difficult to deal with. They have very little time. They have all the power in that relationship, and overcoming that buyer bottleneck is critical. And I think the best opportunity that Albanian companies have to overcome that buyer bottleneck is to really understand exactly what the buyers want, and at the end of the day, what their consumers want, because the consumers are the ones that drive the buyers and their decisions. So, and once you've got that understanding of the particular demands for your particular product, you can start to really tailor what you offer to those companies. Think about your positioning, your pricing, your packaging, etc., so you meet that demand. And if we move on to the next slide, so this is quite crude, but I wanted to give you a flavour of the types of demands that that buyers and consumers look for, particularly with I use fresh produce as an example here. And you'll see there are lots of similarities between what buyers and consumers want, for obvious reasons. But just to kind of rattle through some of these. So buyers, I think, towards the top of their list is they're looking for security of supply. They want the right quantity, the right quality. They need it consistently. Everyone always forgets the consistency bit. There's no point providing a supermarket in the UK or a delivery box company in the UK or Amazon, whoever, a really good shipment for your first order, and then the second month you can't meet that order. And these buyers, they don't hang around. If they'll find someone else to source from. So consistency is something we all need to remember. Any cost-saving innovations that may be present are really important for buyers. And then sort of towards the bottom of that list, I've put things that are more related to this conscious consumerism and their demands around carbon neutrality, traceability, protection of rainforests. Interestingly, in the UK, there's a new deforestation law which is in consultation at the moment, and is putting in new due diligence around supply chains that are sourcing from areas to make sure that they're not involved in deforestation. Human rights due diligence as well, HRDD, and child labour is a very large topic for buyers. I won't run through the ones on the consumer side, but
there are lots of similarities, and I think that my main point here is we really need to understand what the buyers and their consumers really want in order to maximize our sales. So let's move on to the next slide, if that's okay. Mr. Whittle, please, we'd highly appreciate if you could focus on the key remaining issues, because we are under time pressure. Yeah, okay, no problem. 2 minutes at the most. Okay, fine. So what I've got here is the reason why I've talked to you about those demands from buyers and consumers is I think standards are excellent, and this builds on what Stephan was saying. Standards are absolutely imperative in order to demonstrate to buyers that you are meeting those demands, and particularly the ones I've got 3 sort of categories of standards here. One is a sort of standard marketing standards, which are absolutely prerequisite for EU and UK markets. The second one is related to food safety. So this is where your IFS, International Featured Standards, or British Retail Consortium, or Global GAP come in. And these are prerequisite for most products and most categories in the UK. And then a third standard, type of standards, which is more the voluntary standards, so fair trade, organic, Rainforest Alliance, etc. And my point of this slide is really that standards can be fantastic in demonstrating to buyers that we really are going above and beyond, and we are complying with and meeting those demands. But my next few slides, which I won't go through in detail, were really around, so what do we do next? How do we go beyond those standards once we've got the right quantity, the right quality, all the right certifications and standards in place? How do we maximize those sales? I was going to talk to you a little bit about how you can develop some added value strategies, work on your positioning, think through how to place your products, how to promote them, how to package them, and critically to get the right people in your organization to really help drive those sales and manage those accounts with buyers. And if you don't have those people internally, then there are a range of intermediary companies that could help Albanian exporters to really improve and develop and grow those relationships with buyers. And that's, do you want me to stop there, Drini? Yeah, no problem. Thank you very much. Very interesting presentation and very informative, but I'm sorry that we have very tight schedule. No problem. More precious time and precious know-how. Yeah. Next time we can talk more. Yes, thank you very much. Faleminderit. Prezantimi ishte në Shqip, kështu që nuk ka nevojë të bëj një përmbledhje. Vetëm që dua të theksoj është që çelësi kryesor për të arritur tregjet e pakicës, sidomos supermarketet që dominojnë tregjet e pakicës në Britaninë e Madhe, është përmbushja e standardeve. Dhe pikërisht për këtë do të flasim në vijim me panelistët. Në vijim kemi një panel që përbëhet nga 2 pjesë. Pjesa e parë do fokusohet në historinë e suksesit të 2 kompanive, Doni Fruit dhe Meja, duke diskutuar me përfaqësuesve të këtyre 2 kompanive, dhe pjesa e dytë e panelit do të vijojë me diskutimin me përfaqësuesin e Albinspektit dhe Kashit në lidhje me ngritjen e standardeve për bujqësi në Shqipëri dhe çështjet e kontraktimit dhe ndërlidhja e kontraktimit me çertifikimin. Kështu që pa humbur kohë do fillojmë me panelistët e parë dhe siç e përmendëm më parë, fokusi do jetë nga këndvështrimi i tyre 2 supermarketëve të suksesshëm, se si dhe sa të rëndësishme janë nga njëra anë plotësimi i standardeve përmes certifikimit, në rast të veçantë certifikimit Vogla, dhe nga ana tjetër kontraktimi, që bëhet gjithmonë më i nevojshëm kur duhet gjurmëshmëria dhe kur duhen plotësuar kërkesat e blerësve. Do fillojmë me zotin Eyüp Ahmeti, përfaqësuesi i Doni Fruit. Do pak fjalë për kompaninë. Janë në slide, është themeluar që në 56 në Kosovë,
dhe prej 2013 është në Shqipëri, është një nga kompanitë më të mëdha të eksportit të fruta e perimeve në Shqipëri dhe në rajon, pra ka një orientim të fortë drejt eksportit, furnizohet nga më shumë se 1500 fermerë dhe prej 2019 në Bashkëpunim në mbështetjen e RisiAlbania ka zbatuar certifikimin e fermerëve në grup me Global Gap, kryesisht për të plotësuar nevojat e eksporteve, dhe ky proces po vazhdon. Kemi një numër të konsiderueshëm në rritje të numrit të fermerëve që po certifikohen dhe për të arritur këtë që kompania ka një ekip të dedikuar për menaxhimin e cilësisë dhe për të plotësuar kërkesat e sistemit dhe standardit të Global Gap. Zote ju, pse vendosët të zbatoni certifikimin Global Gap dhe pse pikërisht certifikimin në grup? Cilat janë avantazhet dhe veçantitë e certifikimit të grup me fermerë të Global Gap? Nuk ju dëgjoj. Lutem mikrofonin. Zote ju? Nuk ju dëgjoj. Okay. Së pari ju falenderoj për ftesën. Përshëndetje. Së pari ju falenderoj për ftesën, është kënaqësi të marrësh pjesë në një webinar të tillë, është një mundësi e madhe, edhe para folësit më herët që prezantuan punën e tyre, edhe mundësitë që janë disa institucione të cilat mund të ndihmojnë dhe të përkrahin agrobiznesin në Shqipëri. Kisha me dal me njerë të tema konkrete. Certifikimin Global Gap kemi fillu ne me një fillimisht një bashkëbisedim mes RisiAlbania dhe Drini Fruits. Pas atyve kontakteve fillon me njëherë të futemi në certifikimin në grup. Përparësia e certifikimit në grup është një mundësi për arsye se jep mundësi fermerëve të punojnë në grup dhe të shohin njëri tjetrin se si po ecën proceset. E dyta është fermeri ka një kosto më të ulët në marrjen e certifikimit të Global Gap. Në këto momente, përveç përkrahjes që kishëm nga RisiAlbania vitin e kaluar, ne po vazhdojmë të certifikojmë fermerët me total financat tona. Kështu që nuk është një kosto e vogël, nuk do me thonë që jemi certifikuar me Global Gap dhe kemi fillu të marrim diçka më tepër se sa më mirë po muajt e fundit evropiane, e cila na ka dhënë një mundësi të futemi në tregjet më serioze evropiane. Kështu që kisha me thonë një ndër përfitimet momentale deri më tash është vetëm kjo marrëveshje, nuk është ndonjë sasi e madhe e mondrave që po shesim, mirë po është një mundësi e madhe për të ardhmen. Kështu që projekcionet tona për vitin e ardhshëm janë më të mëdha edhe besoj që edhe të ardhurat do jenë më të mëdha për vitin e ardhshëm. Me që jeni te përfitimet, po fermerët, çfarë përfitimesh kanë pasur nga certifikimi Global Gap në grup? Fermerët aktualisht të certifikuar përfitojnë një rritje çmimi nga të tjerët, minimumi 10%, maksimumi 20%, në rast se një produkt shitet pa certifikim në kompaninë tonë, atëherë fermerët me certifikim kanë një trajtim ndryshe në çmim. Kështu që kjo është edhe një mënyrë që kompania jonë ka zgjedhur për të joshur fermerët, të cilët marrin certifikimin e duhur për arsye se nuk po ju mjafton që ne t'ja paguajmë të gjitha shpenzimet për certifikim, ti certifikojmë, mirë po ata donë edhe një çmim më të lartë në treg për të zbatuar rregullat edhe për të certifikuar. Përfitimet janë të dukshme, por sigurisht që ka edhe vështirësi dhe sfida, përveç kostove që ju i përmendët, çfarë sfidash keni hasur juve gjatë implementimit të certifikimit të grupit fermerëve, sfidat kryesore? Po, si me thonë, fermerët shkojnë ku është masa.
ka qenë shumë e vështirë t'i bindëm të futën në një program të tillë, për arsye të edukatës tyre deri më tani. Ne kemi investuar shumë në edukimin e tyre dhe jemi munduar t'i bindim ata në të gjitha format që të implementojmë një projekt certifikimit të tillë. Gjatë të cilën ne e kemi arritë, mirë po nuk është një nivel i kënaqshëm i fermerëve të cilët janë certifikuar dhe atyre të cilët nuk janë të certifikuar. Diferenca është shumë e madhe pasi ne kemi momentalisht diku në ofër 60 fermerë, 60 subjekte, të cilat janë të certifikuara, ndërsa kemi mia fermerë tjerë të pa certifikuar. Dhe cili është çelësi i suksesit për të pasur marrëdhënie suksesshme me implementimin e suksesit të certifikimit në grup? Implementimi i suksesshëm është se pasi që nuk certifikojmë, si me thonë, veç e veç, edhe nuk kompania jonë shkon në vendin e ngjarjes dhe jap certifikon produktet pa kërkuar ata diçka tjetër ose pa u konsultuar me dikën nga jashtë. Kështu që ata kanë mundësi në çdo kohë na kenë neve afër, si për Këshilla, si për implementim, domethënë, të certifikimit. Kjo është një mundësi se grupi joni certifikimit është afër tyre çdo ditë. Në rast se ata kishin filluar me një grup certifikimi, domethënë individual, me një trup individuale, atëherë besoj që kishin pas më të vështirë asistencën të përditshme. Kështu që na mendojmë që kjo grup po funksionon më mirë se sa të certifikohesh individualisht. Këto e mendojmë si nga unë. Pra afërsia dhe fakti që ju i monitoroni në vazhdimsi dhe i asistoni është e rëndësishme që kjo funksionojë. Një çështje tjetër për cilën do doja të flisja është çështja e kontraktimit në bujqësi. Siç edhe mund ta vrim rëndom, një pjesë e vogël e fermerëve kanë kontrata dhe një pjesë e mirë rasteve të kontratave janë formale për arsye qëllime tatimet apo me subvencionet, ndërkohë që me sa kuptohet pasja e kontratave është shumë e nevojshme në rastin e tregjeve të eksportit për pasur gjumëshmëri dhe lidhet ngushtë me certifikimin Global Gap. Dhe pyetja konkrete është, pse janë kontratat veçanërisht të rëndësishme kur jeni objekt i certifikimit Global Gap dhe kur keni orientim eksporti? Mund ta shpjegoni këtë? Unë kisha me thonë që të gjitha kontratat, përveç produkteve të certifikuara, mirë po edhe të produktet e certifikuara, të gjitha kontratat janë vetëm teknike. Nuk kisha me thonë që gjejnë një zbatim në rast se njëra palë tërhiqet nga kontrata pa e vënë dieni palën tjetër, për arsye se dihen problemet e mëdha me ligjin, me gjykatat, me gjitha. Kështu që na kemi provuar që 7 vite të bëjmë kontrata të tilla, mirë po nuk kanë funksionuar. Arsyeja është një, që në momentin që ti kontrakton një produkt me një çmim të caktuar, atëherë në rast se çmimi të tregut është më poshtë ose afërsisht i njëjtë, atëherë malli ty të vjen në magazin, ndërsa në rast se çmimi për momentin është më lart se sa çmimi i kontraktuar, atëherë ty tik malli, pa asnjë vënje ndjeni. Kështu kjo është besojone në shumë raste Shqipëria nuk po mund stabilizohet në këtë aspekt për arsye se nuk kemi ne Agrobiznesi, domethënë nuk kemi na kompani prodhuese, po kemi fermer. Kështu që nga fermeri në momentin që nuk arrim ne kapacitet të prodhuese, ai nuk do të vedisohet asnjëherë. Kështu që duhet të ketë një konkurrencë më të madhe në prodhim, me qëllim që të realizojmë kontratat siç i bën gjithë bota. Se nuk mundemi ne me këtë nivel të prodhimit, me këto hapësira prodhuese të fermerëve, të bëjmë ndonjë marrëveshje efikase, për arsye se ai ka një sasi të mallit pak, mos e shit të doni, e shet në treg ose e shet në rrugë ose nuk e di unë, po mundësi tjera, ndërsa edhe me global gap kur po flasëm,
atëherë e njëjta në rast se ne shkojmë prapë me një çmim kontraktues, të sigurt nuk kishim me qenë të suksesshëm. Mirë, po ne ja lojmë çmimin e tregut plus 1% më të lartë se sa të tjerët në treg dhe jemi më rehat. Shumë faleminderit. Pra, mund të themi që kontrata është një domosdoshmëri për specifikime teknike në rastin e certifikimit Global Gap dhe në rastin e eksportit. Pra, ky është edhe roli dhe misioni kryesor i kontratave dhe jashtë vendit kur lidhet me fermerët, sepse shpeshherë kontratat nuk e specifikojnë çmimin, por specifikojnë standardet që janë komplekse dhe nuk mund të bëhen mend nëse nuk shkruhen. Dhe një pyetje e fundit isha për ju. Përmendet që e nisët të iniciativën mbështetjen e donatori, konkretisht të projektit Risi financuar nga SDC, dhe në të ardhmen cili do ishte mesazhi juaj për donatorët dhe për qeverinë për të nxitur certifikimin Global Gap, qoftë në grup ose individual dhe për të nxitur përdorimin më të madh të kontratave. Pse mos prasin certifikimin, si ishte rekomandimi juaj? Okej. Rreth programit të cilit ishte një program mbështetës nga ana e ministrisë, besoj, apo AZHBR-s, ishte vitin këtë vit që thoshin që ju do aplikoni për certifikim Global Gap, do ju financojmë deri në këtë mos. Mirë, po paramendon, ne jemi kompania ndoshta e vetme që kemi realizu Global Gapin në përpikmëri, edhe ne nuk jemi fitues të atij granti. Si është e mundur që një propagandë e tillë të hidhet në treg që ju do ta merrni donacionin, ju fermerët me Global Gap të cilët do të aplikoni, do ta merrni, kurse kompania numër 1 që implementon këtë standard, fermerët e kësaj kompanie nuk janë përfitues të grantit. Edhe kjo është pak, nuk e di, vetëm fjalë, mirë po punë jo. Në rast se ti e shef që një fermer ka Global Gap, atëherë ti në mënyrë automatike duhesh t'i dhosh grantin për vitin e ardhshëm. Unë nuk e kuptoj. Këtu jemi pak zhgënjur se ndryshe po flitet, ndryshe prezantohet, mirë po kur po vjen puna te dokumentacionit e gjitha, janë dokumentacionet zvarritën në për institucione të ndryshme, si kadastri ku e di. Procedura do të jetë më thjeshta, për ta mbledhur procedura do të jetë më thjeshta për ta bërë të aksesueshme për fermerët. Kjo nëse mund të ishte mesazhi juaj për subvencionin. Po për donatorët, fermeri i cili është jam në rregull. Mirë, po ai që është vetëm pjesë e Global Gapit, atij duhet të jepet automatikisht financimi. Kjo. Shumë faleminderit, zoti Jup. Tani do kalojmë, po i nderuar? Jo, mos e vetmja mënyrë e zhvillimit të sektorit të fruta perimeve të freskëta, të prodhimit, e vetmja mënyrë që të rritet eksporti, që të kemi produkte certifikume është rritja e prodhimit. Domethënë, gjithë fokusi duhet të jetë në rritjen e infrastrukturës e cila mundson prodhimin. Ne kemi mungesë prodhimit, nuk kemi teprisë prodhimit. Domethënë, këto çka shihni ju në media ose dikun tjetër në portale ose ku diun, këto nuk janë të vërteta fare. Mund të ndodhë në secilin vend të botës që të kemi një ngecje, 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë, 5 ditë. Mirë, po tërkohën janë me profitabilitet lartë edhe ka mungesë të mondrave. Ne nuk mund të bëjmë kontrata me jashtë për një arsye se nuk kemi lëndën e parë të sigurt. Kjo është komplet ajo që e prish kontratat e donit me kompanitë serioze jashtë. Edhe na çka bëjmë, kthehemi prap në pikën 0 edhe mendojmë për politika ditore, shitje ditore, eksporte ditore. Në rast se ka mall në rregull, në rast se s'ka, hajde në rregull, apo kupton? Kështu që nuk mund të rekomandimi juaj i dytë është të nxitet prodhimi dhe masia e fermës si me politikat e qeverisë ashtu dhe nga ndërhyrjet donatorëve, me sa kuptova. Ashtu. Okej. Shumë faleminderit zoti ju për fjalët në shumë vend që i thoni nga përvoja juaj konkrete.
Tani do kalojmë me, ndërkohë do lutesh shumë që edhe panelistë të tjerë të qëndrojnë linjë dhe ju të qëndrojnë linjë sepse më vonë do kemi pyetje përgjigje dhe mund të ketë pyetje që mund t'ju adresoni juve. Tani do kalojmë tek zoti Emiliano Skora, përfaqësuesi MEA SHPK. Disa fjalë për kompaninë. Është themeluar në vitin 2010, është kompani distilimi dhe eksportuesi varave esencial me fokus eksportin dhe SBA, Evropë dhe Australi. Gjatë vitit 2016-2017 në mbështetjen e RisiAlbania ka zgjeruar kapacitetet e distilimit, si dhe rritjen e numrit të fermerëve të kontraktuar. Ka kontraktuar me qindra fermerë dhe një ndër veçantitë e kësaj kompanie është që ofron mbështetje të vazhdueshme në qoftë shërbime agronomike me fidan me inpute për fermerët që furnizojnë dhe janë kontraktuar. Gjithashtu kjo kompani ka qenë certifikuar më parë me certifikimin organik me mbështetjen e programit BAS të BERZH-it dhe është tani sërish në proces certifikimi organik me bashkëpunim me AASF për të synuar tregje të reja jo vetëm jashtë vendit, por dhe brenda vendit. Zoti Skora, nëse mund të bëj pyetjen e parë, cilat janë kërkesat kryesore të vlerësve në tregjet e eksporteve? Dhe pse janë kontratat me fermerët të rëndësishme për të plotësuar këto kërkesa? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Besoj më dëgjoni apo jo? Po, të dëgjojmë shumë mirë. Okej. Ju kërkoj ndjes për videon, por unë jam në karantinë, kështu që nuk po e hap dhe po e mbaj vetëm me zëra. Faleminderit. Atëherë, për të përgjigjur pyetjes tënde të parë, kërkesat kryesore të vlerësve në treg, kompanitë, të paktën për industrinë e esencave heterovajore, shumica e kompanive kanë kërkesa shumë specifike. Në radhë parë është cilësia. Standardet e esencave janë shumë strikte dhe është shumë e vështirë ti përmbahesh standardeve nëse nuk ke një plan të arsyeshëm radhë parë dhe një kontroll strikt mbi prodhimin si në ferm ashtu dhe në distileri. Përveç cilësisë, kompanitë tona kërkojnë gjurmëshmërinë, që është shumë e rëndësishme, plus kërkojnë dhe një histori. Dhe me histori e kam fjalën tek çfarë bën kompania jonë në nivel dhënie mbrapsht në komunitet. Pra nuk është vetëm ajo marrëdhënia kompani fermer, por është edhe kompani me komunitetin që na rrethon. Ne jemi gjithmonë në marrëveshje me syrat lokale, ndihmojmë komunitetet kur ka nevojë, si për shembull në ndërtimin e banjeve në shkolla, në ndryshimin e jetesës të disa familjeve nëse kemi mundësinë. Pra këto janë të gjitha pika që ne duhet t'i përputhemi në mënyrë që të vazhdojmë marrëveshjet me kompanitë tona, si dhe rritjen e kërkesës në treg. Pastaj pyetja e dytë, nuk e di jam dëgjoni apo nëse mund të vazhdojmë me pyetjen, pra për ta përmbledhur, është në rastin e këtij sektori ku operoni vlerësit janë shumë strikt për standardet dhe që ju mund të plotësoni këto standarde, është domosdoshme të keni një plan të detajuar për të informuar dhe për të monitoruar fermerët dhe kjo mund të zbatohet vetëm për pati kontrata që të cilat të kenë edhe specifikime teknike. Atëherë, për kontratë. Nëse mund vinte pyetja tjetër, kur diskutojmë me tregtarë eksportues të ndryshëm, ata ankohen, disa thonë nga që s'kemi kontrata me vlerësit jashtë, nuk mund bëjmë dot kontrata me fermerët. Dhe nga ana tjetër, po të njëjtët ose tjerë thonë nga që nuk bëjmë dot kontrata me fermerët tu, nuk arrim dot të sigurohemi që të plotësojmë kërkesat e vlerësve që mund të na ofrojnë mundësitë e kontraktuale. Pra, është një lloj rreti vicioz, veza në pulën, pula vën vezën dhe është një lloj barriere që një pjesë e madhe eksportuese nuk arrin dot ta kapërcejnë. Në rastin tuaj, si arritet ta kapërcejni këtë barrierë? Filluam me kontrata me fermerë dhe pastaj hyet në marrëdhënie kontraktuale me vlerësit apo vendoset filluam marrëdhënie kontraktuale me vlerësit dhe andej e përkthyet te fermerët? Kjo është vërtet problematike. Unë kur ne filluam biznesin, ideja jonë ishte që të prodhonim në një cilësi shumë të lartë, më të lartë të tregu në Shqipëri dhe në Balkan.
Dhe e filluam duke prodhuar vetë pa fermer në një sasi shumë të vogël, duke munduar që të kapnim tregun. Dhe me shpresë që pasi të lidhnim një marrëveshje sado e vogël mund të ishte me një klient, të kishte vend për zgjerim. Dhe ne kështu e filluam. Ne pasi lidhëm kontratat vogla me klientët tonë, filluam të merrnim fermer në kontraktim. E filluam me 12 fermer në vitin 2014 dhe sot jemi mbi 400 fermer të nënkontraktuar. Pra, që përgjigjur pyetjes tënde, fillum kontratën në fillim me klientët apo fermerët, ne e arritëm kontratën drejt për drejt me klientin në sasi të vogla, por me mirë kuptimin që ne do të rrisnim sasin duke mbajtur cilësinë dhe klienti do na rriste kontratat. Një nga problematikat që ekzistojnë në treg, të paktën me njohurinë time këtu në Shqipëri, është se shumica e eksportuesve nuk i janë ofruar ose më mirë nuk i janë afruar klientëve që kërkojnë cilësinë e lartë. Shumica e industrisë në Shqipëri është në eksportim me volum. Nuk kërkojnë atë cilësinë e lartë, për shembull të sherebelës, që të jetë e malit ose organike. Nuk ka një kontroll të vazhdueshëm që ekziston nga blerësi, grumbulluesi kryesor ose eksportuesi në rang fermer, sepse ka shumë ndërmjetës. Një nga arsyet pse unë doja të bëja drejt për drejt kontratë me fermerin është për të hequr ato të njerëzit në mes të zinxhirit. Pasi aty është dhe problemi kryesor, ku nuk mund të kontrollosh cilësi, nuk mund të kontrollosh gjurmëshmërinë, dhe në fund ditës pse nuk e çon dot standardin që e kërkon klienti. Faleminderit. Pra, e nisët hap pas hapi me një numër të vogël fermerësh dhe që e bëri procesin më të menaxhueshëm dhe gradualisht rritët numrin e fermerëve dhe që në fillim investuat e cilësia vetë si prodhues dhe në marrëdhënie me këta fermerë dhe për të arritur gjurmëshmërinë dhe cilësinë ishte domosdoshme lidhja direkt me fermerët pa ndërmjetës se kjo mundsonte gjurmëshmërinë. Pra këto janë elementë të rëndësishëm që mundsojnë plotësimin e nevojave të klientëve të segmenteve më të larta që paguajnë më shumë, por janë më shumë kërkues për cilësinë e standardet, dhe nga ana tjetër kjo ishte mënyra se si e mundsuat ta statonit dhe që kjo gjë të funksionojë. Si asistoni ju fermerët? Cili është çelësi i suksesit marrëdhënie me fermerët? Se ka shumë raste që përpiqen por nuk e dalin. Si ja keni dalë ju? Si I asistoni dhe cili është çelësi i suksesit? Atëherë, të gjithë fermerët që kanë kontratë me ne, ne e fillojmë asistencën që nga prodhimi I fidanit. Pra, fermeri duhet të mbjellë fidanin që ne prodhojmë. Nuk është të thënë që do ta blej patjetër nga ne. Ne mund t'ja japim edhe me një ofertë që e mbjell dhe ne ja zbresim kostot pak nga pak për gjithë kohëzgjatjen e kontratës. Dhe përveç kësaj, ne I ofrojmë asistencë në mbjellje me makineri, nëse është e mundur të fusim makineri. Gjatë rritjes bimës e kontrollojmë shpesh herë, teknikët tonë shkojnë pothuajse çdo javë nëpër parcelat e fermerëve dhe shohin çfarë duhet bëjnë, nëse ka nevojë për parashitje, nëse ka nevojë për gjëra të tjera që duhet I ofrojnë, shërbime të tjera që duhet I ofrojnë bimës gjatë vitit, dhe në nivel korrje. Shumicën e parcelave në veri ne kemi korrur me makineri këtë vit, e cila ndihmon shumë fermerin pasi ul kostën e punës, plus që është një avantazh pasi e mbaron korrjen për 1 ose 2 ditë, përkundazi do zgjate 5-6 një javë dhe këtu humb cilësia, humb peshën në prodhim dhe vonohen dhe pagesat. Për ta mbledhur, ofroni një paketë të tërë, ofroni inpute që nga njëra anë është lehtësim për fermerin dhe nga ana tjetër kjo garanton standardet sepse mund të ofroni mbështetjen teknike, por nëse inputet lihen dhe janë të jo cilësore, atëherë mund të kenë probleme. Ofroni dhe asistencë teknike dhe monitorim vazhdueshëm. Kjo edhe ndihmon fermerin që t'i prodhojë me cilësinë e dur, por është një mënyrë juaja për të
kontrolluar standardet në vazhdimsi, jo vetëm në fazën finale, si dhe shërbimet e mekanikës bujqësore. Pra ofron një paketë të tërë që i bën fermerët më të tërhequr për të bashkëpunuar me juve. Cilat janë avantazhet për fitimet e fermerëve? Si nga marrëdhënia me ju përmes kontratave? Atëherë, një nga avantazhet kryesore sepse ne përveç se japim një kontratë 3 deri në 5 vjet, i sigurojmë edhe një çmim për afatin e kontratës. Dihet që në tregun e bimëve medicinale çmimet janë gjithmonë të luhatur. Arsyeja sepse ne vendosëm të jepnim një çmim të sigurt është që fermeri të di se çfarë do prodhoj, cilësinë që do prodhoj dhe çfarë fitimesh do ketë në fund vitit. Në qoftë se fermeri ka këtë gjë të sigurt, atëherë cilësia për ne është pothuajse e garantuar. Nga ana tjetër është shumë e vështirë të mbash një ekuilibër në treg për çmimin e bimëve medicinale, pasi fermeri shkon edhe para folës si e tha, fermeri shkon drejt turmës. Në qoftë se dikush ofron 1 lek më shumë, nuk e merr shumë parasysh shitjen që do ketë tek unë, por shkon tek një grumbullues tjetër që sot mund të jetë dhe nesër mund të mos jetë. Dhe kjo përbën problemin kryesor në bimët medicinale. Fermerët nuk janë të sigurt ç'të bëjnë dhe për shkak të kësaj do bëjnë të pamundurën që të kenë koston minimale dhe fitimin maksimal. Dhe kjo pastaj hap dyert për kimikatet, për mos prashitjen kur duhet, ujitja e tepërt që kanë bimët medicinale etj. Ju garantoni tregun dhe çmimin që e mundsojnë fermerin të ketë më pak risk dhe të përqendrohet tek puna e tij si fermer dhe tek prodhimi me cilësi. Dhe pyetja e fundit, përgjigje më të përmbledhur për efekt kohe, çfarë planesh keni ju për të ardhmen? Dhe po flasim planet jo vetëm ju si biznes, po dhe raport me fermerët dhe me kontraktin. Atëherë, ne jemi akoma në zgjerim, kur të kap çmenduria nuk të lëshon më. Kemi plan të ndërtojmë edhe 2 distillerit të tjera, një në Sarandë, ose më në rrethinat e Sarandës, ku kemi plantacionet e dafinës. Do të zgjerojmë mbjelljet mundësisht në Ersek, Kolonjë, do vazhdojmë zgjerimin në Malësit Madhe dhe në Tiranë. Përveç kësaj, po shikojmë edhe mundësinë e futjes në treg të bimëve medicinale, jo më si esenca, por plus edhe bimët, në qoftë do arrin cilësinë, kuptohet. Fantastike, dhe me sa më thatë që po certifikoni organikisht produktet dhe për tregun vendas, dhe ky është tjetër lajm i mirë që po flasim për certifikimin, shqetësimi kryesor është tregu i eksportit dhe pa harrojmë që edhe kemi edhe konsumator vend, jemi ne që jemi konsumatorë, jetojmë këtu që ne interesojnë standardet dhe për këtë biles do flasim dhe me panelistët e radhës. Shumë faleminderit i nderuar. Kënaqësi, faleminderit ju. Shumë faleminderit. Tani do kalojmë te pjesa e dytë e panelit. Do të diskutojmë me përfaqësuesit e Agrobiznesi dhe të Kashit, përkatësisht, ngritja e standardeve certifikimi në bujqësinë shqiptare. Ku qëndrojmë ne? Si dhe rëndësia e kontraktimit. Do fillojmë me zonjën Iliana Gjana, përfaqësuese e Agrobiznesi, disa fjalë për Agrobiznesi, është mirë njohur për shumë kënd që është i pranishëm në sektorin bujqësor, është një ndër trupat kryesore të certifikimit në Shqipëri, është listuar nga Bashkimi Evropian në listën tuaj inspektuese certifikuese, ka një prezencë jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë për certifikimin organik dhe njëkohësisht ofron dhe shërbimin e auditimit dhe inspektimit për trupat e tjera certifikuese për standardin Global Gap, duke lehtësuar aksesin në këto shërbime. Gjithashtu ka krijuar një platformë Agro Quality me mbështetjen e RisiAlbania, që u shërben konsulentëve dhe eksportuesve fermerëve për të marrë njohuri për dokumentat e nevojshme dhe informacionin teknik që lidhet me Global Gap, sidomos në rastin e certifikimit në grup. Pa humbur kohë, vijojmë me pyetjen për kolegen. Cilat janë trendet e certifikimit të Global Gap dhe certifikimit organik në Shqipëri gjatë kohëve të fundit? Përshëndetje Drini, përshëndetje panelistëve dhe pjesëmarrësve gjithashtu. Faleminderit për ftesën dhe për prezantimin e grupit. Duke pas parasysh dhe kohën e kufituar, shumë shkurtimisht mund të thoja që Global Gap është një standard relativisht i ri në tregun shqiptar që ka filluar rreth 5 vjeçare të fundit, por në kundërshtimin tim është një standard me perspektivë të lartë zhvillimi, nëse referohemi statistikave dhe
të dhënave të Global Gap zyrtare. Në 2018 kishin vetëm 45 hektarë të certifikuar me Global Gap, ndërkohë që aktualisht flasim për rreth 386 hektarë në total të certifikuar në Shqipëri, të cilët konsistojnë në 11 eksportues që bashkëpunojnë me fermerë vendas për pjesën e certifikimit Global Gap. Ndërkohë që për sa i përket certifikimit organik, fillesat janë më të hershme dhe aktualisht vetëm në Shqipëri kemi rreth 118 operatorë që janë në skemë certifikimi organik për le të themi tregtim të brendshëm dhe tregtim të jashtëm. E rëndësishme të theksohet në këtë treg është që shikojmë një tendencë të kompanive për të fokusuar në aktivitete të tjera, përveç aktivitetet të mbledhjes spontane që ka qenë deri më tani kryesori dhe që ka le të themi mbizotruar dhe vazhdon të mbizotrojë aktivitetin e certifikimit organik, fokusim tek kultivimet. Kjo për arsye të ndryshme të lidhura me kontrollin e cilësisë, të lidhura me ndryshimet demografike dhe le të themi trendet e reja që praktikisht tregu po merr edhe në botë, por edhe në Shqipëri. Aspekt shumë pozitiv do thoja në kuadër të zhvillimit të standardeve, sidomos në aspektin në standardet e Global Gap është rritja e interesit të eksportuesve shqiptar të fruta perimeve për certifikimin Global Gap. Dhe kjo në kuadrin e shtimit të kryer eksportuesve, por edhe në kuadrin e shtimit të numrit të fermerëve ekzistues, të kompanive ekzistuese dhe të diversifikimit të produkteve, që do të thotë nëse një kompani po themi vitin e kaluar është certifikuar për një gamë të kufizuar produktesh mbase për shkak të shtetësive që kanë vitin e parë, në vitet pasardhëse synon drejt diversifikimit të këtyre produkteve me disa le të themi kode të reja produktesh. Patjetër që vlen teksohet kontributi gjithë aktorëve në këtë treg, specifikisht suporti Risi Albanias, le të themi me modelet e para pilot të certifikimit në grup në Shqipëri, por edhe me suportin e vazhdueshëm në dimensione të ndryshme. Mund na sqaroni shkurtimisht dallimin midis certifikimit individual dhe certifikimit në grup dhe përfitimit e këtij të fundit, dhe nga ana tjetër sfidat e certifikimit në grup. Po, për të qenë korrekt, aktualisht janë 4 opsione certifikimi Global Gap, ku 2 më të përdorshmet janë certifikimi individual dhe certifikimi në grup, ku le të themi rolin kryesor të certifikimit në grup dhe në rang global janë 73% e kompanive, subjekteve të certifikuara me Global Gap që janë sipas opsionit 2, që është certifikimi në grup. Për sa i përket dallimit të tyre, praktikisht certifikimi individual është certifikimi një ferme ose një kompanie të vetme, e cila posedon një tokë, një parcel, në të cilën kultivon produktin sipas praktikave të mira bujqësore dhe merr përsipër që të implementojë dhe të zbatojë standardin. Ndërsa certifikimi në grup konsiston në një grup fermerësh, të cilët janë të organizuar në formë kooperative ose të organizuar nga një njësi qendrore që kryesisht është kompania eksportuese që ju merr produktet, të cilët operojnë sipas kërkesave dhe procedurave të sistemit të menaxhimit të cilësisë që ka ngritur kjo kompani qendrore ose njësia qendrore që është kompania eksportuese. Këta fermerë këshillohen dhe prodhojnë sipas një sistemi menaxhimi të cilësisë, gjithashtu janë dhe subjekt kontrolli vazhdueshëm nga ky grupi menaxhimit të cilësisë, patjetër edhe nga tuba inspektuese dhe certifikuese. Këtë janë sfidat kryesore në këtë proces kur punojmë. Patjetër. Përpara se të kaloj aty, sepse u prek një temë, le të themi një pikë interesante ose shumë prezente në tregun shqiptar, do doja që të ndaloja pak tek përfitimet e certifikimit Global Gap dhe përkatësisht tek përfitimet e certifikimit në grup. Një problematik shumë e njohur në tregun shqiptar që edhe para folësit e Jupi dhe Milan i përmendën është le të themi nëse do ta quajmë marrëdhënie sporadike fermer kompanie eksportuese, të cilat janë përgjithsisht në tregun shqiptar marrëdhënie shitje vlere, që do të thotë në rast se u intereson çmimi mund të arrijë në një dakord me njëri tjetrin. Kjo ka bërë që deri diku tregu të jetë konfuzues në rast parë për fermerin, sepse ajo është le të themi pjesa më e marginalizuar dhe me vështirësitë më të mëdha në aspektin e prodhimit dhe në aspektin e qasjes ndaj tregut. Dhe kjo ka bërë deri diku në prishjen e marrëdhënieve të tyre ose në mos krijimin e një marrëdhënie besnike, loyal, të furnizuesit që është fermeri dhe të kompanisë eksportuese. Në këndvështrimin tim, pikërisht rëndësia e certifikimit kundrejt cilit do standard dhe specifikisht kundrejt standardit Global Gap dhe organik konsiston në rregullimin e kësaj marrëdhënie, e cila është e bazuar në një kontratë efektive ndërmjet fermerit dhe kompanisë eksportuese.
Çfarë nuk kuptoj me kontratë efektive është unë shikoj marrëdhënia e fermerit të kompanisë eksportuese si një simbiozë. Që do të thotë, në aspektin e kompanisë eksportuese, patjetër që pritet që fermeri të jetë besnik, të prodhojë produktin dhe nëse janë të përcaktuar për një çmim të caktuar, t'ia sjellë atë produkt. Meqense në panel mbase nuk e kishim mundësinë që të kishim një fermer që të sillte eksperiencën e tij në këtë aspekt, unë do doja që bëja dorën e tyre dhe në këndvështrimin tim dhe fermeri ka nevojë për garanci, për siguri, që do të thotë, nëse praktikisht ka një kontratë mes fermerit dhe kompanisë eksportuese, atëherë fermeri ka nevojë që të jetë i sigurt që produkti i tij është i shitur. Në fund të sezonit është i shitur me një çmim të caktuar që mund të dakordsohet në fillim ose në fund të sezonit, por që patjetër për sa kohë që fermeri është pjesë e një sistemi certifikimi, do duhet që të ketë diferencë në çmim për blerjen e produktit. Aspektet tjera pozitive që unë shikoj është në certifikimin në grup është edhe le të themi bashkëpunimi mes fermerëve në këtë kuadër, duke qenë se ata kushtohen nga njësia qendrore, ata monitorohen nga njësia qendrore dhe kanë mundësi që të shkëmbejnë eksperiencat e tyre në lidhje me produktet për mbrojtjen e bimëve, në lidhje me praktikat e mira bujqësore dhe krijojnë një lloj relacioni jo më konkurrues për shkak se gjithsesi tregun e kanë të sigurt, duke qenë pjesë e një sistemi certifikimi, por bashkëpunues, që do të thotë bashkëpunues dhe me të njëjtin nivel, fermerët e tjerë bashkëpunues edhe me kompaninë eksportuese. Sikur do përmend pak më parë, aspekti tjetër pozitiv i certifikimit në grup është edhe ekonomizimi i shkallës për kompanitë eksportuese. Patjetër që implementimi i standardeve ka kostën e saj, inspektimi dhe certifikimi ka sërish kostën e saj dhe le të themi në sa më shumë njësi prodhuese të shpërndarë kjo kosto, aq më përfituese është për kompaninë. Duke bërë të mundur që kostet e certifikimit të jenë përballueshme edhe për fermerët e vegjël, në shumicën e rasteve këto kosto mbulohen edhe nga kompania eksportuese, si të jep mundësi që ata të prodhojnë një produkt të sigurt edhe një produkt sipas standardeve europiane dhe ju jep mundësinë që gjithashtu dhe ata të kenë akses në tregjet ndërkombëtare. Ndërkohë që më pyetët dhe për sfidat. Patjetër që sfidat janë të ndryshme, por sidomos në stadin fillestar unë do doja të theksoj dy për tyre. Sfida e parë që dhe ne si institucion dhe patjetër dhe fermerët e kompanitë kanë hasur në fillimet e zhvillimit të këtij standardi është le të themi informacioni dhe mundësia dhe aftësia le të themi për të implementuar standardin Global Gap, i cili për vërtetës është një standard në një nivel mesatarisht të vështirë, sepse praktikisht kompanitë nuk kishin informacion për ta implementuar. Në këtë kuadër për të dhënë pak zhvillim tregut, në bashkëpunim me RisiAlbania ne zhvilluam platformën agrobiznesi që ju e përmendët në prezantim, në të cilën janë vendosur të gjithë le të themi informacionet se çfarë duhet një fermer dhe një kompanie që të implementojë standardin Global Gap në të dyja opsionet. Gjithashtu, një sfidë tjetër ishte le të themi personat adekuat për bërë të mundur implementimin e këtij standardi që mund të vini në ndihmë kompanive dhe fermerëve që donin që të certifikoheshin. Në këtë kuadër, gjatë vitit 2020, në dy faza u bë mundur organizimi një trajnimi farmashurën, në cilin morën pjesë 15 konsulent, përfaqësues kompanish të ndryshme, përfaqësues nga shërbimi ekstensionit bujqësor, përfaqësues nga trupa inspektuese dhe certifikuese të ndryshme, të cilët u trajnuan drejt për së drejti nga Akademia Global Gap për bërë të mundur ofrimin e kësaj asistence për kompanitë që janë të interesuara. Listën e keni praktikisht në këtë website dhe mund të referoheni kushdo nga kompanitë që aktualisht mund të haset me këto informacione dhe ka nevojë për një konsulent. Sfidë tjetër që mund të shikoja në këtë aspekt është njësimi i legjislacionit vendas e fundit, është njësimi i legjislacionit vendas me kërkesat e Global Gapit në lidhje me aspekte të ndryshme teknike për të mos u detajuar po themi produkte të mbrojtjes së bimëve, materiale mbjellës, fertilizuesit, nivelet e MRL-s. Kështu që në këtë kontekst ne gjykojmë që është më shumë vlerë krijimi një grupi pune që njofton këto kërkesa të Global Gapit me legjislacionin vendas dhe i përkthen ato në udhëzime, le të themi, se si kompania mundet që të jetë konform këtij standardi duke zbatuar dhe legjislacionin vendas gjithashtu dhe në këtë kuadër jemi
bashkëbisedim me Ministrinë e Bujqësisë dhe me aktorë të tjerë të tregut për të ndërtuar një tash të quajtur National Technical Working Group që do punojë në këtë aspekt dhe që le të themi të gjithë aktorët e tregut mund t'i adresohen për çështjet më shumë elemente. Faleminderit, nëse mund ta përmbledh një ndër përfitimet e rëndësishme që vijnë nga çertifikimi Global Gap në grup është sepse ai nxit forcimin e bashkëpunimit vertikal, pra bashkëpunimit midis fermerit dhe blerësit, dhe nga ana tjetër bashkëpunimit horizontal. Dhe pikërisht në rastin e Shqipërisë, ku kemi ferma të vogla, forcimi i bashkëpunimit horizontal është domosdoshmëri për të kapërcyer mangësitë që vijnë nga masia e vogël e fermës, dhe nga ana tjetër forcimi i bashkëpunimit me blerësin, pra bashkëpunim vertikal, është domosdoshmëri për plotësuar më mirë nevojat e blerësve agjënd. Dhe pikërisht për këtë çështje do vazhdojmë diskutimin me panelistin e fundit, ku do kemi fokus veçantë për bashkëpunimin horizontal, për kooperativat, në kontekstin e çertifikimit dhe gjithashtu kontraktimit. Zoti Agim Rapa nga Kash, disa fjalë rreth Kash, është një bashkim i shoqatave dhe agrobiznesi me synim nxitjen e zhvillimit të biznesit bujqësor, është themeluar prej vit 2000 dhe është në formën e OEF-s dhe është një shoqatë ombrell që përmban në gjerën e vet shumë shoqata të tjera. Ajo boton prej 20 vjetësh gazetën Agrobiznesi, e cila shpërndahet te mira fermer dhe ka gjithashtu është përfshirë në shumë aktivitete dhe në shumë platforma si Këshilli Ekonomik Kombëtar, Këshilli Investimeve e tjerë. Pa humbur kohë, do vazhdoj me pyetjen për zotin Agim Rapaj. Përmendëm rëndësinë dhe lidhjen që ka çertifikimi Global Gap me bashkëpunimin mes fermerëve, me kooperimin mes tyre që është një nga pikat më të dobta të bujqësisë shqiptare. Çertifikimi në grup mund të zbatohet më lehtë në rastin e kooperativave ose grupeve fermerëve, nga ana tjetër, çertifikimi në grup mund të jetë një piknisje për formimin e grupeve të fermerëve që eventualisht mund të shndërrohen në kooperativa. Si është situata në Shqipëri në lidhje me kooperativat dhe si mund të përfitojnë ato dhe të nxiten nga çertifikimi në grup? Faleminderit për ftesën. Besoj nuk janë lodhur panelistët, sepse ka qenë mjaft interesante gjithë ky zhvillimi deri tanishëm. Interesante kanë qenë edhe rekomandimet, po kështu mjaft interesante është edhe temat për të cilat ne po diskutojmë sot. Për sa i përket çështjes kooperimit, ne jemi në një situatë jo të kënaqshme me kooperimin. Nga pikpamja statistikore në Shqipëri ka 104 shoqëri të bashkëpunimit bujqësor që janë të regjistruara në QKB. Njëkohësisht ka një numër fermerësh të konsiderueshëm që punojnë në bashkëpunim me qendrat e grumbullimit, ku janë 237 qendra grumbullimi dhe janë rreth 44.000 fermerë që bashkëpunojnë me to në formën e klasterit, dhe në të njëjtën kohë ne po shikojmë edhe mundësinë e rregullimit të formave të kooperativave, të SHBB-ve, më saktë, duke pasur mundësinë edhe të krijimit të federatës dhe konfederatës tyre. Në kuadër të Global Gap, unë dua të përmend një nisje që është bërë 2 vjet përpara me një konferencë shumë mirë të organizuar nga Ambasada e Zvicrës, RisiAlbania, me një konsulent ndërkombëtar i cili na sqaroi se ç'ishte Global Gap dhe bashkë me të kishte ardhur edhe një nga supermarketet më prestigjioze në botë për të parë dhe për të vlerësuar potencialet që ka Shqipëria. Ata donin produkte shqiptare, por natyrisht që i donin të certifikuara. Na nxiti kjo konferencë dhe për këtë unë dua ta falenderoj RisiAlbanian si zbatuese e kësaj konference, që ne të bashkoheshim dhe të bashkëpunonim edhe me Irianën për sa i përket certifikimit dhe nxitëm kooperativa të ndryshme që të marrin pjesë në këtë proces. Aktualisht jemi në përfundim të procesit të certifikimit, së bashku me mbështetjen e Risisë dhe së bashku me Irianën, institucionin që ajo drejton, po punojmë fort për të certifikuar një kooperativ në Sarandë. Dhe çfarë është vërejtur deri tani, është interesante të them që vetëm futja dhe emri i certifikimit pati një sensibilizim mjaft të madh për sa i përket supermarketeve vendase.
Nga kjo kooperativë aktualisht tashmë kanë bërë kërkesë, por kanë lidhur dhe marrëveshje 4 supermarkete në zonën e Jugut që janë të përfshirë, që janë të shtrirë edhe në zona të tjera. Dhe më interesantja është të shpjegoj që në këtë periudhë të gjitha antarët e kooperativës, njerëzit e tyre të afërt, por edhe subjektet e agroturizmit u kontraktuan me kooperativën për të marrë produktet e saj, si për agrumet, për sa i përket frutave, perimeve, dhe kjo bëri të mundur që në një periudhë të caktuar kooperativa të mos mundësonte gjithë furnizimin e antarëve të vet, e njerëzve të tyre, por njëkohësisht edhe atyre të cilët kishin shumë interes për të marrë këto produkte. Njëkohësisht është vënë re që është nxitur investimi në disa elemente të mjaft të rëndësishëm që ka të bëjnë me sigurinë ushqimare. Janë investime që duhen kryer dhe tashmë kooperativa këto i bën me shumë interes, për arsye sepse e ka produktin e shitur brenda vendit. Nuk po flas për eksportin sepse folën para forcit dhe është e padiskutueshme që kjo ka një lidhje të ngushtë edhe me eksportuesit. Edhe për sfidat folën, që janë sfidat e pranishme, por ne kemi mundësinë që përmes kooperativave, SHBB-ve dhe përmes federatës tyre, ne të mundim të certifikojmë sa më shumë sipërfaqe. 330 hektar është një shifër e kënaqshme për sa i përket fillimit, por potencialet janë jashtëzakonisht të mëdha dhe ne këtu kemi të përqendruar edhe vëmendjen tonë. Por unë do të rriqja vëmendjen edhe në një element tjetër. Të dy institucionet që po organizojnë këtë webinar, edhe BERZH edhe RisiAlbania, kanë një mundësi për ta parë në një këndvështrim tjetër edhe gjithë zinxhirin ushqimar. Unë nuk flas vetëm për bujqësinë, që është elementi kyç, por unë do të flas edhe për blegtorin, edhe për peshkimin dhe akvakulturën, edhe për agrobiznesin që janë qendrat e grumbullimit, edhe për agroturizmin dhe mjedisin, edhe për bimët medicinale dhe bletarin, edhe për tregjet agroblegtorale dhe në fund për mikrofinancën. Është një zinxhir mjaft i rëndësishëm që nëse ne do të kemi parasysh avantazhet që ka Global Gap në këtë zinxhir, atëherë eficienca e Global Gapit do të jetë shumë e madhe, sepse i bëjmë shumë nga këto hallka, i bëjmë të interesuara për produktet. Janë mjaft interesuar që të certifikohen sa më shumë sipërfaqe me Global Gap, bimët medicinale dhe bletaria, sepse certifikimi ndikon tek ato në cilësinë e produktit dhe në eficiencën e prodhimit në të njëjtën kohë. Edhe agroturizmi është mjaft i interesuar për të marrë këto produkte sepse krijon një produkt, merr një produkt mjaft të sigurt dhe ka një avantazh shumë të madh për sa i përket këtij procesi. Prandaj ne jemi të fokusuar fort tek kooperimi, por të kemi parasysh kooperimi është në hapat e para për sa i përket standardeve. Ne kemi 354.000 fermer, vetëm 85% e tyre janë individual, vetëm 15% janë të grupuar në formën e klastrit ose në formën e SHBB-ve. Prandaj është domosdoshme që krahas sfidave të tjera, u përmend më përpara, edhe Risia, edhe BERZH është domosdoshme të ndryshojmë në legjislacionin e këtij procesi, sepse legjislacioni është mjaft i kaluar për sa i përket ligji për SHBB është 38/2012 dhe nuk ka absolutisht asnjë lloj ndryshimi, asnjë lloj amendimi, asnjë lloj udhëzimi dhe në të njëjtën kohë edhe për klasteri është përsëri është një metodë shumë e mirë që është nisur disa herë për të realizuar, por prapë nuk po shkon atje ku duhet dhe kjo është një domosdoshmëri. Faleminderit. Në fakt me këtë parashtrim të gjerë dhe të pasur e zarua dhe disa pyetje që do bëja, mbas edhe një pyetje që do doja t'ju drejtoja dhe pyetja e fundit, cilat janë problematikat në kontratat në bujqësi dhe si mund të arrihet që nga përdorimi i tyre i rrallë, flasim real, jo fiktiv, formal, të përdoren gjerësisht. Deri tani folëm për kooperativat, certifikimin, dhe një ndër nuk është shprehur më parë rëndësia e certifikimit për garantuar dhe sigurinë ushqimore për konsumatorët në Shqipëri,
që e përmendët me shembuj konkret. Një aspekt tjetër është kontraktimi. Çfarë mund bëhet dhe si mund të nxitet përdorimin më shpesh real i kontratave të fermerëve që ata të kenë treg më sigur, po dhe të kenë mundësinë të kushtojnë në mënyrë të duhur standardet. Përfaqësuesi Doni Frut e përmendi dhe unë jam plotësisht dakord me ato çka ai konstatoi dhe tha në këtë webinar, por unë do të përmend edhe disa elemente të tjerë. Nëse fermeri nuk është i sigurt në prodhimin e tij, pra nuk do të ketë një ligj për siguracionet në bujqësi, ne do ta kemi shumë të vështirë për sa i përket kontraktimit. Do ta kemi shumë të vështirë sepse jo çdo gjë varet nga fermeri dhe jo çdo gjë varet prej tij. Kjo është pika e parë. Ligji për siguracionet është tashmë për mendimin ton si kash është një emergjencë. Është një emergjencë sepse kjo ndikon drejt për drejt edhe tek kontraktimi. Elementi i dytë ka të bëjë me formën se si ne kemi të organizuar auditimin e kontratave. Nuk ekziston dhe nuk funksionon një arbitrazh dhe nuk funksionojnë as grupimet të tjera që të krijojnë mundësinë e rregullimit ose të zgjidhjes së konflikteve dhe mosmarrveshjeve. Nuk mund të zgjidhen konfliktet dhe mosmarrveshjet në gjykata nga fermerët për arsyet që dihen dhe unë s'dua të zgjatem, dhe kjo është një element tjetër i rëndësishëm që duhet të marrë zgjidhje përpara se të shkojmë te kërkesa për zgjerimin e prodhimeve të kontraktuara. Element tjetër i rëndësishëm ka të bëjë me laboratorët dhe nëse ne nuk do të kemi laborator të certifikuar, laborator që të njihen edhe nga institucionet e tjera ku shiten prodhimet jashtë vendit, ne do e kemi shumë të vështirë për të lidhur kontrata. Dhe janë elemente shumë të rëndësishëm që ndikojnë drejt për drejt në lidhjen e kontratës. Mandej ka të bëjë shumë edhe me asistencën. Ne kemi një praktikë që s'kemi pasur ndonjëherë kontratë, nuk kemi pasur ndonjëherë ndonjë eksperiencë në lidhje me këtë formë organizimi, dhe është e domosdoshme që këtu të ketë një asistencë dhe vëmendja duhet përqendruar, dhe unë këtë do e kërkoja nga donatorët, një asistencë është mjaft e rëndësishme për të realizuar një proces të kontraktimit. Por në të njëjtën kohë do të thosha që universitetet kanë një rol të rëndësishëm për sa i përket rregullimit të këtij procesit kontraktimit, sepse nëse ne do të përfshijmë studentët dhe stafet akademike në kontratat dhe në mbrojtjen e tyre, në kuptimin e mirë të fjalës, në promovimin e tyre dhe në përgjithësimin e eksperiencave të përparuara dhe avantazhet që ato kanë, por ama këto t'i bëjmë të prekshme. Fermeri ka një gjë specifike, është mjaft e rëndësishme për të ditur. Nëse ai nuk e prek, nëse ai nuk e shikon, nuk i krijohet bindja për të filluar një proces. Keni vënë re në fillim fare kur u mboll shalqi dhe gjithë mbollën shalqi sepse pati rezultat. Pastaj shikojnë u mbollën serat dhe përsëri vatën dhe shumë fermer u angazhuan me serat. Është diçka specifike dhe shumë e rëndësishme për të vlerësuar. Këto janë disa mënyra, mendoj, që duhen parë në makro dhe mikro për të pasur një garanci për kontratat. Por kontrata është domosdoshmërisht. Faleminderit. Shumë faleminderit zotë Rabe, shumë faleminderit të gjithë panelistëve. Tani vim dhe tek pjesa e fundit, pjesa e përgjigjes së disa pyetjeve. Interesimi ka qenë shumë i madh, na kanë ndjekur me 10 njerëz, kanë ardhur shumë pyetje, ka pasur shumë diskutime, ka qenë shumë lart, nuk i kam ndjekur dot të gjitha për shkak se është dashur të përqendrohen për moderimin dhe diskutimin. Pyetja e parë, mbase kjo flen për të gjithë, por sidomos për Ardiolën, në lidhje me eventet. Një ndër problemet që kemi pasur këtë vit është që s'ka pasur shumë panajire për shkak të kufizimeve. Dhe shpresojmë që duke filluar nga viti tjetër të kemi të tilla. Dhe pyetja është, a parashikohet të ketë evente ndërkombëtare në Shqipëri ose jashtë vendit që janë relevante, dhe nëse jo fizike, virtuale, ku prezantohet sektori dhe kompanitë, dhe konkretisht cilat janë këto që ju për cilat mund të ndani informacionin dhe mund të informoni pjesëmarrësit, më të rëndësishme që ju mund të. Faleminderit për pyetjen. Është e vërtet që këtë vit eventet kanë qenë kryesisht virtuale, edhe pjesa e panajireve ka qenë virtuale dhe kryesisht kjo e fokusuar në panajire rajonale apo ndërkombëtare, ku i Biardia ka qenë organizator dhe ka facilituar pjesën e
B2B-ve nëpërmjet shteteve. Neve vetëm para një muaji kemi pasur panairin e fundit ndërkombëtar i cili ka qenë i fokusuar në fushën e farmaceutikës. Ka qenë shumë interesant, kemi pasur kompani nga Shqipëria të cilat kanë arritur të bëjnë prezantimin dhe marrëdhënie B2B me pjesën tjetër të rajonit apo edhe ndërkombëtare. Për sa i përket agrobiznesit, neve të skeduluar sot që po flasim nuk kemi. Ama vitin që vjen, besoj ne do vijojmë praktikën e panaireve virtuale, qofshin këto rajonale apo më gjërë, dhe në momentin e parë që ne do kemi të skeduluar një event të tillë në bashkëpunim me AASF-n, me stakeholderat e tjerë dhe me AID-ën, sikurse bëjmë dhe herët e tjera, bëjmë organizimin në mënyrë që kompanitë tona të kenë një prezantim sa më të madh në këto evente dhe të marrin dhe benefite prej tyre. Kështu që në momentin që do t'i kemi të skeduluara, do t'i kalojmë te partnerët tanë. Shumë faleminderit. Ka dikush tjetër për të shtuar se kjo pyetje vlen edhe për të tjerë? Nëse keni një panair veçantë që doni ta ndani si informacion me ata që na ndjekin? Ose nëse juve keni ndonjë propozim specifik, mund të na e dërgoni me email, edhe për sa kohë biznes planet e vitit që vjen nuk janë të finalizuara, mund të shikojmë mundësinë për të inkluduar. Neve jemi të hapur. Kontaktet tona janë të prezantimet, mirëpresim idetë e bizneseve për të mund t'i çuar përpara. Shumë faleminderit. Atëherë vim tek pyetja tjetër. Kjo vlen veçanërisht për Doni Fruit dhe për për dy kompani private. Cilat nga ai që na ndoshi vjen një pyetje, cilat janë problemet kryesore që keni hasur me fermerët në kuadrin e kontraktimit dhe në kuadrin e çertifikimit? Disa nga problemet kryesore, zotë Jup ose zotë Emilan, që mund t'i përmendni. Mundem? Po. Okej, problemi jon kryesor ka qenë gjithmonë mos përputhja e kushteve nga fermeri. Siç thash më përpara, mundohen që të marrin sa më shumë prodhim nga një sipërfaqe sa dhe vogël që kanë, dhe kjo normalisht i shtyn të përdorin ushqyes që nuk janë të lejuar as nga certifikimi organik, po as edhe nga kushtet e kontratës që kanë me ne. Faleminderit, zotë Jup. Atëherë mund të vazhdojmë për pyetjen tjetër për Albispektin, për Ilirianën. Një pyetje që vjen për ju është që a lejohet që një subjekt që implementon standardin të kryejë dhe auditimin ose certifikimin? Po, së pari desha të falenderoj shumë personin që ka bërë këtë pyetje, sepse sikur që do ishte në grupin tonë të pyetjeve kjo gjë. Në këndvështrimin tim që një strukturë tregu të ecë dhe të ketë zhvillim, do duhet që gjithë aktorët e tregut ose stakeholdersat kryesor të krijohen dhe të zhvillohen. Në këtë sens, nëse do bëja edhe një analogji me tregun organik, pjesa e konsulencës, sidomos për standardin global gap, është shumë e domosdoshme. Dhe në fillesat e një tregu të tillë u pa që konsulenca, le të themi që ishte deri diku sporadike dhe në hapat e parë të saj, të konsolidimit të saj, dhe jo e mjaftueshme për gjithë ato kërkesë që kompanitë, le të themi, mund kishin për implementimin e standardit global gap. Në këtë kuadër, platforma AgroQuality u krijua përkatësisht për 3 standarde, organik, hasap dhe global gap, por si fillim është zhvilluar vetëm për standardin global gap. Aktualisht Albinspect është një institucion që kryen funksionin e inspektimit dhe të auditimit sipas këtij standardi, dhe vendimet e certifikimit merren nga trupat certifikuese që janë të akredituara me të cilat ne kemi bashkëpunim. Kështu që në këndvështrimin tim, le të themi, përkthimi i këtyre kërkesave në udhëzime ose në dokumenta më të prekshme për fermer, për kompani, më të lehta për të kuptuar. E para, e dyta, zhvillimi i kësaj infrastrukture në aspekt konsulentësh, përkatësisht zhvillimi i eventit Farm Insurance, që ishte një trajnim drejt për së drejti dhe direkt nga Akademia Global Gap, për të certifikuar këta konsulent, ishin lëvizje shumë të mira dhe shumë ndihmuese për tregun, në mënyrë që të jepet mundësia çdo kompanie që ka nevojë për këtë konsulencë ta marrë. Që do të thotë,
trupa inspektuese ose certifikuese kanë ndikuar në ngritjen e një infrastrukture të tillë dhe jo në ofrimin e konsulencës në mënyrë të drejtë për drejtë për kompanitë të cilat janë të certifikuara sikundër pyetja po themi u realizua. Një koment tjetër që që desha të bëj, së mbase patjetër, së mbase është thjesht informacioni dhënë në mënyrë të përgjithshme. Patjetër që çdo dokument është publik në website-in e Global Gap, parsisht është gjuha angleze që është e përdorur aty dhe përditësimet më të fundit janë në gjuhën angleze. Patjetër që ka dhe dokumenta në gjuhën shqipe, por përdoruesit duhet të kenë të qartë që standardi Global Gap ka disa versione të cilat zëvendësojnë njëri tjetrin le të themi me updatimet më të fundit, dhe shumë e rëndësishme që kjo bazë të dhënash ose dokumentash të jetë e përditësuar në kohë reale. Dhe ky është qëllimi i platformës AgroQuality që me ndryshimet përkatëse nga zotruesit e standardit në kërkesa respektive dhe specifike të bëhen dhe përditësime në dokumentacion dhe në kërkesat të përkthyera tek fermerët dhe të kompanitë. Faleminderit. Një pyetje tjetër mas cilës mund t'i përgjigjet Ardiola dhe ose Adela. Mund të jepni informacion më të detajuar se ku ka konsistuar konkretisht mbështetja juaj për fiksin që ka fituar njëkohësisht dhe në i partë? Ka qenë form grante, kredi, konsulencë? Okej. Filloj unë dhe pas e vazhdon Adela pastaj. Janë të vërteta të gjitha. Ju me A filloni. Është kompania që e ka marrë suportin qoftë në pjesën e granteve të i partit, qoftë në pjesën e suportit me instrumentat AASF-s, qoftë me konsulencë. Nuk po ndalem pak te konsulenca, përsa kohë prezantimi ishte kryesisht për këtë. Neve kemi ndihmuar fiksin të implementojë standardet e sigurisë ushqimore, standardet ndërkombëtare në mënyrë që të rrisë cilësinë e produkteve të saj. Gjithashtu e kemi ndihmuar në përmirësimin e proceseve menaxheriale në mënyrë që të rritej eficienca e kompanisë, si dhe kemi ndihmuar në implementimin dhe në dizenjimin e strategjisë së zgjerimit. Këto kanë qenë projekte konsulence të cilat janë bërë me AASF-n. Për pjesën e financimit, pastaj mbas Adela ju thot diçka më shumë. Për pjesën e financimit, normalisht fiksi është e drejtë të shpallur fituesi i një partit, si edhe në planet e investimit ka pasur implementimin e një linje të re për biznesin e përpunimit normalisht të mishit, si edhe zgjerimin e kapaciteteve, qoftë në rastin e ndërtimeve, ashtu edhe normalisht në rastin e prodhimeve. Është shpallur fituesi i partit, është mbështetur nga njëra nga bankat tona partnere, nga banka Projektit në këtë rast, me pjesën e financimeve, për implementimin e planit të i partit. Siç edhe normalisht dihet, plani i investimit duhet të implementohet, të certifikohet nga pjesa normalisht e ASHB-s dhe pastaj të merret dhe normalisht të përfitohet granti sipas masave përkatëse. Për pjesën e financimit është suportuar nën programin e mbështetjes së agrobiznesit shqiptar. Është edhe një rast tipik që ne tentojmë gjithmonë të bashkëpunojmë me pjesën e ASB-s. Ardiola e përmendi, vetë fiksi ka marrë konsulencat individuale që i ofron ASB-ja nëpërmjet konsulentëve lokal apo edhe normalisht konsulentëve ndërkombëtar, ndërkohë për pjesën e financimit është adresuar në bankat tona normalisht partnere. Është kombinim shumë i mirë, mund ta përdori normalisht dhe të gjithë klientët të cilët janë të interesuar për këtë pjesë. Shumë faleminderit që ishit dhe koncize në kohë dhe right to the point, që thuhet në anglisht. Dhe një pyetje të fundit, kanë qenë shumëta, por për efekt kohe, për mos mbajtur shumë gjatë audiencën se di që janë të gjithë zënë, kemi një pyetje të fundit dhe kjo ka bëjë me bimën mjekësore, që ka bëjë me zotin Skora. Cilat janë bimët më të kërkuara në tregjet e huaja në përgjithësi, flas për bimët që mund të prodhohen ose prodhohen në Shqipëri dhe nga këndvështrimi i kompanisë tuaj nga që keni ju si përvojë me eksportet. Atëherë, për sa i përket esencave, Shqipëria ka potencialin për një treg shumë të madh. Sot për sot, bimët më të kërkuara janë esenca e dëllenjës, së zezë, dafinës, rigoni, sherebela, helikrisëm dhe lavandula.
Këto janë bimët kryesore. Megjithatë, Shqipëria ka një klimë perfekte dhe besoj që po të rritën dhe sipërfaqet me bimë të tjera medicinale e njëjta kërkesë do të jetë. Shumë faleminderit. Ju falenderoj shumë të nderuar panelist, ju falenderoj shumë të gjithë ata që na ndoqën. U përpoqëm sërish të ishim brenda kufive kohor dhe një ndjes problemin teknik që i patëm me internetin, po ishte jashtë mundësive tona. Për pyetjet që nuk mund të jepnim dot përgjigje, do japim përgjigje me shkrim dhe gjithashtu dhe prezantimet do ja nisim brenda ditës së nesërme. Dhe njëherë shumë faleminderit organizatorëve dhe panelistëve dhe atyre që na ndoqën dhe së mbetëve që t'ju uroj një ditë sa më të bukur. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim gjithë. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit Drini. Faleminderit gjithëve. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim.